Çfarë solli Blinken në Kiev veç premtimit se armët janë rrugës? Rrugës për kur pritet të mërinë në Ukrainë, sepse dukshëm janë orë kritike? Një orë kritike janë, të tjilë ka konsideruar edhe vetë Blinken, kur njoftoi të lajmin e madhë dhe të shumë pritur për Ukrajina, si që ndihma ushtarake, por edhe financiare janë rrugës, madje tha që disa prej tyre kanë bërritur tashmë, ka qenë edhe një njoftim vetë nga presidenti amerikan Joe Biden, që po punon për të rregulluar apo edhe për të mundësuar plotësimin e një kërkese të shtruar nga vetë Zelenski, që kërkonte edhe të paktën dy sisteme raketore Patriot, për t'i bërë ballë këtyre sulmeve të shumë fishta të Rusisë, sidomos nga ana ajrore, që është një minus gjithmonë edhe po bëhet më e dukshme për ushtrinë ukrainase, përballja me ushtrinë ruse në aspektin ajror, pasi mungojnë sisteme të shumta antiajrore, por edhe mbrojtëse, edhe sulmuese për Ukrainën, gjë e cila dukshëm po dominon edhe këtë betejë mes ushtrive ruse dhe ukrainase në frontin e betejës.